Një banane në mur e ngjitur me shirit izolues është vepra me fundit e artistit të famshëm italian Maurizio Cattelan. Instalacioni veçantë i quajtur Komediani, i ekspozuar në Miami, ju shit një koleksionist i francez për 120.000 dollar, por të shtunën ndodhi një incident që e shkatërroi këtë vepër kaq të çmuar. Artisti amerikan i performancave David Datuna e shkuli nga muri, e qëroi dhe e hëngri bananën 120.000 dollarshe. Veprimi i tij shkaktoi habin e 10 vizitorëve të pranishëm në sallën e ekspozitave ku ishte vendosur banania. Ata nisën ta xhironin me celular këtë ngjarje, si dhe momentin kur punonjësit e ekspozitës shtangën dhe e quajtën të çmendur Datunën. Ai vetë tha se e adhuronte këtë vepër, të cilën pasi e hëngri e quajti tepër të shishme. Megjithatë, as blerësi dhe as drejtuesit e ekspozitës nuk ndërmorën veprime ligjore për Datunën. Kjo nuk është hera e parë që veprat e Cattelanit prishen gjatë ekspozimit. Në shtator, tualeti i tij i art me vlerë 6 milion dollarë ekspozuar në pallatin Blenheim në Britaninë e Madhe u grabit dhe ende nuk është gjetur.